Policia kineze ka shpëtuar 92 fëmijë të rëmbyer dhe ka arrestuar 301 persona të dyshuar si antar të një organizate të trafikut të qeneve njerëzore dhe drogës. Autoritetet lokale që kanë komunikuar lajmin kanë bërë me dije se dy gra janë liruar gjithashtu gjatë operacionit, ku morën pjesë forcat të policisë në 11 provinca të vendit. Trafikantët mendojnë se rëmbenin fëmijët në provincat Perëndimore, Yunnan dhe Sichuan dhe më pas i shistin ata në rajone të tjera. Trafiku i fëmijëve është kthyer në një problem serioz në Kinë, raportojnë korrespondentët e mediave ndërkombëtare. Kritikët fajsojnë për këtë politikën për një fëmijë, të aplikuar nga shteti kinez dhe ligjet e adoptimit, që sipas tyre kanë bërë që të krijohet një treg i zi për blerjen e fëmijëve. Disa familje blejnë gra dhe fëmijë për t'i përdorur si krah pune ose si shërbyes nëpër shtëpi, ashtu si dhe nuse për djemt e pamartuar. Vitin e kaluar, mbi 25.000 gra të rëmbyera dhe fëmijë u liruan në Kinë, sipas dhënave të Ministrisë së Rendit Publik. Institucioni në fjalë sqaroi se disa prej fëmijëve të rëmbyer ishin shitur për adoptim ose ishin detyruar të ushtronin prostitucion. Rritja e lirisë së lëvizjes si rezultat i reformave ekonomike në Kinë e ka bërë më të lehtë veprimtarinë e organizatave kriminale.